Tash e kam publikuar dokumentat në origjinal që nuk janë bën në Rosh, por janë bën në Dukagjin të Matit. Edhe i kam pru dokumentat. Dukagjini i Matit është katun që s'ekziston, besoj tash. Ekziston. A ekziston si katun? Po dhe ne shkova atje, unë i takova. Ta ndru emrin si katun? Apo quhet Dukagjin në Mat? Dukagjini i Matit është në hartë. Është në hartën e Shqipërisë, Dukagjin është një zonë aty që quhet Dukagjin. Dukagjin ka është krahina e Dukagjinit që e njohim gjithë. Ka në Mirdit, ka në Mat, ka në Kuks, ka në Has, ka në Kosovë. Dukagjin. Sepse provinca e Dukagjinit ka qenë nga Lek Dukagjini, i cili selin e ka pas në Sardë, në Shurdha, atje ku është mes liçen Shkodrës të Ishullit. Atje ka pas selin qendrore se shteti, principatja e Dukagjinëve me Lek Dukagjinin. Pastaj prej aty deri në Kosovë ka pas Bergudrinit kalat rresht. Ka pas në Shosh, ka pas në Raj, ka pas në... Deri në Kosovë. Po, ka në vajtë... Ramush Haradinaj, të shi i kena pana me Marin Memën, kalane ka pas në Raj, kala ka pas në Gralisht, ka pas kalane në Vaspac, ka pas në Kuks, ka pas deri në Kosovë. Pra, nuk ka qenë një zonë me organizim të egër fisnor, si që mundohet të na paraqesin. Ka qenë një zonë që ka pas elementet e strukturës shtetërore, sepse si gjithmonë, edhe Italia. Një vënd që ka kala, ka dhe komandant kalaje, ka dhe ushtarë që ruajnë kalan. Tani edhe Italia ashtu ka qenë, Napoli ka qenë me Sicilinë, Venediku, Venecia ka qenë shtetën veti, Torinoja ka qenë me ato pjesë me Milanon, me Aleksandr Sforcën. Ajo shteti i papatit ka pas deri në Marke, deri në Ancona, kanë qenë provinca, dhe ata kanë qenë shtetë të ndara. E qa? Po, edhe kështu ka qenë edhe Shqipëria. Po, ata italianë flisnin italisht të gjithë, po ishin të ndarë në principate. Edhe Shqipëria kështu ka qenë. Zoti Panikaj, atëhere, tjetër, për çfarë flet ky libër? Ky libër flet për zakone të çuditshme. Për shembull, thotë i kishin akuzuar në Kotor, thotë, disa gra që keni hangër 32 djemtri, i keni hangër se i një shtriga, ja u keni hangër zemrën, edhe ishin akuzuar për 32 vdekje që kishin ndodhur, i kishin marrë, i kishin hyp në anije, gratë, burrat rinin me armbreg dhe po i lëshonin nuje, ka shkrume. Me i myt. Me i myt, ato që binin në fund, ato ishin të pafajshme, ato që s'binin në fund ishin fajtore. Si me kanë vezë. Po, edhe gratë qanë atje dhe kanë shku këta priftat, pastaj i kanë shlirua, kanë thirrë gjandarmarinë, se ishin turqë atje, ja u kanë thonë, është budallak, mos bëni kështu. Nërsa në Kodhel, në Zadrime, dhe në Mirdit, ma keq akoma, i akuzonin si kur ngriheshin lugat. Dhe i prisnin i ndanin në 4 pjesë, njerune, ndanin në 4 pjesë dhe ose e varrosin në 4 vend, ose hidhnin në lumë. Edhe zemrën e digjnin, zemrën dhe mushkrit e digjnin për me kriju aromë, për me imunizua njerëzit që mos mund një hangër lugati. Edhe ne thot vujtëm shumë me shduke, ka shkruar me aty është skandaloze, shkuam thot e gjetëm me kishte vdek një grua, thot në Mirdit, edhe ju lutëm mos e coptoni gruan, thanë se i kishin pru të kisha. Tha, nuk u bindën e murën jashtë ta shkuat në i pru e copturnat, në 4 pjesë e shpërndajnë. Pasaj ndajtëm një avë, tha kundër këti zakonit keq, sepse këto ishin pagane, nuk ishin kishtarë. Zakone pagane, e vërtet. Dhe kanë vujt, tha me shduk paganizmin e me... Në një farë mënyrë, feja, qoftë ajo krishterë, qoftë ajo islame, kanë bërë përpjekje që zakonet e egrat, njerëz, zakonet pagane, madje njerëzore t'i fusin në hullit e normalitetit. Pastaj, te ky libër tregon për shkollat që kanë hapë, dhe shkollat nuk ishin kurse 3 mujore, ishin shkollat që vazhdonin me vite, edhe nuk ishin programe, është shkruar, jo program fetar, thot, ka programin fetar dhe shkencor. Pra ishin thot, me mësu ratat, po edhe shkencor, me mësu aritmetikën dhe shkrimin, ishte edhe shkencor. E ka shkruar shkollat, është një histori e shkolla, pra ata që merren me arsimin shqip, tu kanë informacione. Pastaj, kanë për pajtimin e gjakeve, si pajtoheshin gjakeve, e ka trajtuar në 2 kapituj, kanë shkuar me i pajtuar gjaket në midis Gashit e Krasniqes. Atje në pajtuar, këta i kanë pajtuar në vitin 1640. Priftrit. Po, priftrit. Edhe në 675-ën, Pjetër Bogdani prapi ka pajtuar 24 gjake. Janë mbledh tani quhet dusha e vendi ku është ura, aty janë mbledh
Krasniqja nga ana e Planit, Gashi nga ana e Rajës, janë mbledh aty dhe ky ka kaluar për 3 orë 11 herë lumin me kal si negociator dhe i ka pajtuar 24 gjake. Dhe kemi dokumentin shkruar pasër fare. Më lexova një fakt interesant që thoje që pak a shumë rriti mënyra e pajtimit të gjaqeve si deri në vitin 2000 ka vazhduar, pa jo. 350 vjet. E njëjta procedurë, e njëjta procedurë, me u pajtue dhe me mas pajtimit me hangërin drejt bashkë dhe nëse ka fëmijë të vogël me i bë kumar dhe me u qell flok dhe me qenë edhe kumar nga dita që bëjnë pajtimi. Edhe atëherë ka qenë dhe kjo ka vazhduar di raste që i kemi bënë një kajmërtur mas vitit 1919. Po. Ka vazhduar e njëjta. Siç e përshkruan ky libër, e njëjta ka vazhduar për 300 vjet. Interesante është kjo ku juve tregoni më saktë edhe jetën e përditshme për shembull, për të kaluar lumin përdonin kacekt, që po i themi kamardare me sot. Kamardare, ishin lkurat e dhive, i merrnin e frynin dhe i kalonin, i vendosin një trin prej thupra me shufra, me drur, edhe një ushtri i barkas dhe me 4 të tilla rrinte sipër, si me qenë 4 kamardare, 4 lkurat e dhive kaloshin. Por këtu përshkruan që i Ballësit kishin arritur me prodhue litar prej Blini të sigurt, me lidhën 2 anë të lumit edhe me i kalu me rëshitje, me i kalu me, si me thonë, me rotulla, me i kalu si pun teleferiku. Si pun teleferiku, kishin arritur i Ballësit në atë kohë me ba. Pastaj këtu përshkruan Balla në zonën e Pukës. Po, përshkruan gjërat, përshkruan për klimën, shkuam në has, dhe në 643 u bë aq ftoft, sa ngrihej vera në gotë. Dhe drini ishte ngri dhe edhe njerëzit dhe kafshët kalonin nga një anë në anën tjetër drinit si për akullit. Ka aq ftoft ishte bë. Pra është një njoftim që për temperaturat e ulta që... Një kronikë e jashtëzakonshme e atyre viteve. Tjetër tregon tentativën, kishte Selin Lesh, shkon në Gjakov, merri peshkun e Gjakovës që në vitin 1642 ishte Xhaxhaj i Pjetër Bogdanit, Nere Bogdani, merë Neun e Bogdanit i cili thot dinte 4 gjuhë, ka shkruar të cilat gjuhë i dinte, dhe shkon e takon në kishën e Deçanit popin serb dhe i thot ktheuni katolik, ktheuni në ritin sepse ishin shqiptar, në atë kohë ishin shqiptar, po ishin të ritit ortodoks. Edhe nuk arrihet kjo marrëveshje. Dhe pastaj e tregon se shkon ky dhe flen të shtëpia e Nere Bogdanit. Shkon në has në Gur, thotë fshati Gur e ka shkruar na ndihmon sepse është enigmatike nga ka qenë Pjetër Bogdani e Nere Bogdani, janë bërë shumë artikuj, ka edhe shumë studiues, edhe Gjeçovi edhe Shefqet Hoxha janë marrë disa studiues. Ky e tregon qartë, nga fshati Gur i hasit, thotë isha në Gur, e ka shkruar. Jep qartë fare. Për kryengritjet, Mark, çfarë thotë? Për shembull, ishte interesante sulmi që pas ka bërë Vuçi Pasha. Vuçi Pasha me 30.000 ushtar kundër Kelmendit, i cili nxori vetëm 700 burra. Ky e përshkruan atë dhe unë domethënë ky e përshkruan me një realizëm pashash. Erdhën thotë 30.000 ushtar në dimër e sulmuan dhe ata me 700 vet vranë 4.000. Thotë ky. Edhe masi u mund thotë aty në luftë thot pati edhe në ata 30.000 ushtarë sa ishte Bosnjak, Vuçi Pasha, pati edhe shqiptarë të cilët nuk luftuan kundër shqiptarëve. Dhe kur u mundën atje ranë në Shkodër, sepse atje ishte borë në Shkodër, nuk bjen borë në Zadrim. Edhe thot, najten atje thot, po nuk u sollën keq, thot, nuk e plaçkitën ushqimin për kuajt, po ja u paguan fshatarëve, mjep san të t'jap lek. Pra tregon që as nuk i rrafen, as nuk i dhunuan, është një gjë mirë që është realisht. Shkodra në atë kohë, nuk ishte pashën e vetë? Po, pashën e kishte... Apo si ishte shpalla la Pashallëk Shkodra? Jo, ishte Pashallëk, po ai erdhi si ushtarak. Shkoj sepse kelmensit ishin të pabindur, as nuk paguanin taks, as nuk jepnin ushtar, as nuk lenin më u fut turqit atje dhe këta shkuan erdhën si njësi ushtarake, ishin
në atë ushtri ishin edhe nga Pashallaku i Shkodrës. Ushtria Pashallaku i Shkodrës ishte, sepse Po ka ardhë ky si më i fort për i Po, bosh. ishte general në atë kohë dhe ka ardhë, pastaj ka ardhë në Shkodrë dhe ka kaluar dimnin me ata ushtarë atje. Po ky e përshkruar me realizëm, nuk thotë për shembull që më u shpiv që bën atje bën edhe këtu. Jo, këtu thotë që sollën mirë.